këto janë trashëgimi, falishta qepësh, trashëgimi e proceseve zgjedhore të kaluame. Edhe në bazë të atyre rezultateve të zgjedhjeve, na kemi arritur një marrëveshje për bashkëqeverisje edhe me listën qeve. Në fakt kemi pas marrëveshje për disa tema, jemi ra dakord, mos me ra dakord për disa tema, kur ka qenë çështja e Austrisë, ata kanë thënë as shumë më përkra. Mirë po, ne kemi pas dakordimin që me esh me pjesën tonë. Tani këto marrëdhënie janë dëmtuar realisht më së madhe, pra nuk janë më funksionale, unë kam ndruar dy ministra të listës serbe që kanë qenë këto. Edhe, pra ka një zemës ministre, pas ta i ka ndosur tema tjera. Mirë po, jam interesuar që me respektu e qytetarët e Kosovës, serbët e Kosovës, janë në vendin e vetë, të zgjedhjet e tyre, përfshi të gjithë, pra jo vetëm njerin ose disa. Mirë po, e thamë edhe njerë, janë dëmtu këto marrëdhënie, në faktësie që janë